Gjuna, bëme disa gabime elementare. Dominum lojën prej fillimit deri në fund, humbëm me shumë raste. Duhet të shfrytëzoshim, mungesë përqendrimi. Vjen keq sepse dominosh 90 minuta me raste pafund. Edhe ditë mirë për tjerë Elbasanit, bravo i qoftë. Kështu që rezultati është të vret, megjithatë gjithçka është e hapur. Ne kemi qenë tanë kohën në kryesim kampionatit. Sot jemi 2 pikë mbrapa. Kemi javën tjetër, kemi edhe 3 javë me mbyll kampionatin. Shpresojmë të kapim vendin e parë prapë. Normal që na dhem si humje, po duhet të ecim para. Ka qenë kjo java më vështirë vllaznisë, eliminimi nga kupa dhe dakord, eliminimi nga kupa dhe humbja e sotme, normal që dy rezultate që më thanë drejtën nuk i priqim, aq më tepër sot me mënyrën se si luajtem, ishim superior në gjitha drejtimit me Elbasanin, megjithatë ajo që vlen janë pikë nuk ka rëndësi loja. Duhet ishim më të kujdesshëm, duhet ishim më pragmatista, më të përqendruar, edhe duhet ta fitonim këtë takim. Janë gabime individuale, nuk janë gabime që në një moment pa përqendrimit, si në rastin e golit të parë, edhe në rastin e golit dytë, gabime individuale, gabime që duhet jena më të përqendruar, duhet jena më pragmatista kur e kena topin, duhet organizohena më mirë, sepse gola që ja dhuron. A është titulli midis Elbasanit dhe Vllaznisë apo fshin deri var tjetër? Jo, në fusë edhe Gnati, janë 3 ekipe për garë për titull. Gjithsesi, neshjet po vjen fundit, unë them që ka me deri neshjen finale. Zbehen shanset e Vllaznisë për zonë? Ja, absolutisht jo. Unë them që po të përgjithmoshim pikë sot edhe janë 1 pikë para. Janë edhe 3 neshje në play-off, 3 neshje me marrë, janë edhe 6 neshje, janë 18 pikë në lojë, kështu që është gjithçka është siç ishim na këtë javë vend parë, mundi na javën tjetër prapë, kështu që duhet të vazhdojmë, nuk dalshojmë për asnjë moment.